me që nise grita me sinkronin e Ramës, duke kërkuar llogari ç'a është bërë ndaj tij, duhet gjithsesi mund të them që në këtë emision nuk mund të lëm pa përmendur që në fakt ky vit që po mbaron, krimi ndoshta edhe këtu mund të korrigjojnë kolegët, krimi ndoshta më i frikshëm në kuptimin e edhe më i mirë organizuar ishte krimi ndaj këshuririt të këtij Martinajt. Që u bë në mbikalimin e 17 korrik. Në 17 korrik në mbikalimin e fushë krujës. Do të thonë, të paktën gjithë kolegët gazetarë që merren me investigimin e thon këtë gjë. Pasoi edhe me një vrasje tjetër pas një jave në Milot. Po pra, po, sidomos ai te mbikalimi konsiderohet si një nga krimet perfekte, po themi. Ati u bllokua mua, Bilemon kanë thënë që në media nuk është raportuar tamam. Po të thuash, ishte një gjë pa parë pa dëgjuar, Gridas, sepse ati u bllokua rruga komplet. I pra është bllokuar trafiku. Çfarë nuk është raportuar media? Blokimi i rrugës, dinamika e ngjarjes. Dinamika e ngjarjes ka përshtypje se shumë elemente munguan. Sepse nuk kuptohet mirë në fakt çfarë ishin personat që e goditën këtë. Sepse është e pamundur që të bllokosh një rrugë nacionale për të vrarë dikë. Dhe pastaj të mbarosh vrasjen, të pastrosh vendin e ngjarjes dhe pastaj të vazhdoj trafiku. Kush mund ta bëj këtë? Mund ta bëj dot për shkak të një band tjetër kriminale? Duket pak e vështirë. Taktika që është përdorur në atë ngjarje është Storm, stuhia. Dhe ajo mësohet vetëm në forcat komandot, ushtëris. A, bravo. Pra, Stormi. Pra, mua dhe shumë gazetarëve të tjerë, në ka lënë një shije që pas sa ngjarje, nuk mund të ketë individ, privat. A i mund të ketë pas probleme me shumë njerëz, se nuk ka rëndësi kjo. Mënyra e ekzekutimit, e asaj makine a ditë atje, se si është dokuar rruga, thua, se si kësirë që nga ndonë. Ishte një gjithë spektakorore, ishte e denjë për serialet më të fundit të Netflixit, do më thënë ishte një laktari. Pra, duhet them, kjo të regon për një loj performanse të krimit në Shqipëri, është performanse pa parë, dhe grida për të kërgjur pyetjes që ti shtrove me drejt pak më parë, mendimi im është i thjesht, po ta mendosh pak për një qast, kush janë, cilat janë dy burimet, sepse krimi në Shqipëri është, sepse ka kaq shumë intensitet dhe zë kaq shumë vend në memorien kolektive. Në fakt, arsyet mund të jenë të shumta, por kush janë dy kryesoret të cilat gjenerojnë krimin? Ka fjalën për vrasjet, ëh? Dhe nuk kanë fjalën për këto vrasje banale, jo po e vrau gruan se xhexheloze këto ka pasur ka dhe do ketë pafund sepse është energjia negative dhe idiotësia. Është natyra njerëzore që çon. Po flas për vrasje të paralenduara. Të organizuara, janë, për mendimin tim, trafiqet në tërësi, sidomos trafiku i drogës, që pa tjetër do të çojë këtu, dhe problemi i madh, gangrena e madhe e pronave në Shqipëri,